Masat për garantimin e rendit dhe sigurisë për samitin e 6 dhjetorit do të nisin që një ditë më parë. Që në orën 14 të 5 dhjetorit deri në përfundim të samitit do të ndalohet parkimi në disa akse rrugore, si dhe qarkullimi i automjeteve dhe i qytetarëve, ndërsa do të lejohet vetëm lëvizja e qytetarëve që janë banorë brenda perimetrit të sigurisë. Perimetri i sigurisë kap këto akse: Bulevardi Dëshmorët e Kombit nga ura e Dajtit deri te sheshi Nën Tereza, Bulevardi Bajram Suri nga kryqëzimi në rrugën e Elbasanit deri në kryqëzimin me rrugën Ibrahim Rugova, rruga Papa Gjon Pali II nga ETC, RTS dhe Stadium, rruga Dervish Hima, rruga Asim Zeneli, rruga Themisokli Gërmenji pra rrugës Elbasanit dhe të kryqëzimi afër rrugës Papa Gjon Pali II, rruga Ismail Qemali nga kryqëzimi Liceut deri tek rruga Elbasanit, rruga Mustafa Motohiti pran shkollës Kosova, rruga Jol Varibova pran postës në rrugën Elbasanit dhe rruga Papa Gjon Pali II, rruga Fatmir Haxhiu tek ETC, rruga Lek Dukagjiri nga sheshi Frederik Shopen deri tek stadiumi Air Albania dhe rreth stadiumit, rruga Skërdilajt Lagami, rruga Faikonisa. Dalin të qarkullimit të automjeteve do të ketë dhe në akset rrugore Rinas Mikalimi Kasharit, autostrada Durrës-Tiranë, i sheshi Shqiponia, Unaza e Tiranës, rreth rrotullimit Saugut, rreth rrotullimit pranë Akademisë së Policisë, Pallati i Brigadave, rreth rrotullimi i qytetit Studentit deri te kryqëzimi me bulevardin Bajram Suri. Kufizimet e qarkullimit të automjeteve të tonazhe të rëndë do të ketë dhe në aksin rrugor Shkodër, Lezhë, Milot, Tuman, Fushkruj, Evor. Qytetarët do të përdorin rrugë alternative për të hyrë dhe dalë nga Tirana, ndërsa punonjësit e radio-televizionit, kryeministrisë, kuvendit si dhe gazetarët do të lëvizin në këmbë dhe në akset e përcaktuara nga policia.